keni montu nga bimë. Më dojgji, më dojgji. Lene ta një lene. Përpurhje në buzë, ishte përpurhje për qafimë. Jo, më atë nuk e kuptoj. Unë mendoj se kishe për triksën. Unë... Jo, jo, kishe për triksën. E di, unë shumë mirë, sepse ndjej edhe shof nga mënyra se si mund të më shifni ndo një moment. Unë... Si me ndoj e ti se pasën? Unë mendoj se kishe për triksën, në që. Unë nuk jam një njeri që nuk kam qenë aktive. Si jeni ju të vetë me të kësa shumë personajët. Kusht putet tjerë? Jo, nuk është putur asë një njeri. Atyre kema ata. Me kjo, kjo. Si edhe nuk thuj me emrat e këto njerëz. Se edhe erën tjetër tha këto kordanjosët me brejk grisur nuk bëjnë asgjë. Njerëz në shumë. Gjithmonë me këto fjalët për gjërsi. Pastaj nuk ishte thjesht për puthje në buzë. Po ishte lëpirje. Ishte puthje për çafime. Po prap se prap nuk është mirë sepse jashtë për cilët ndryshe. Unë Edhe kontekstin dy ta O Sambian, jo, vlaç, duhet. Jo, vlaç, se duhet nga momenti që janë skuadrën me Ilirin ti. Skuadrën me Ilirin. Çishte Ilirin. Po, dhe i preferuar i Sabianit nuk ka lirë, jo. Nisë unë them atë që mendoj. Edhe unë po them atë që mendoj, dhe ta kam thënë. Jeni s'ka pas lidhje fare me. Qose Sabi është skuadër me mua, i preferuar i Sabit e tij gjithmonë. Tre rresht. Po tani për kë e kishte më tani? Nuk e di valla, Sabiani që ka menduar atë, se ka menduar unë. Çdo gjë rrodhi nga fjala Dembeli që ka menduar. Nuk kam qenë aktive. Ja, ka dhënë nga fjala Dembeli. E par dje. Do të rrodhi nga fjala Dembeli. Unë preka sepse katër ditë e fundit nuk kam qenë aktive, siç jam zakonisht. Do thotë Iliri ose flas për. Do thotë Iliri thotë Çengë Dembel në vllaj, thot nga jenga patate. Se pas kemi ditë. Ku qiroj patate. Se ky në kuzhinë është gjithmonë prezant. Për drega, për darga, gjithmonë prezent. Prezent? Jo, më ndimon, më ndimon. Jo, ka qëruar patate, ka pizur zgarë, ka kapsuar. Jo, mendoj se është plan jo të gjithë këtë pravë. Po në momentin që neve akuzohemi që ju vetëm puthe, ne për ndërkohë. Një sekundë, më litë flasë, ola, më litë flasë. Po mendoj se është plan jo të pravë. E ke gjithë? Nuk jam një. O me ndoj se është plan jonë. Fjale Benjadës, si unë sa është dhe mbejë. O me ndoj se është plan jonë. O me ndoj se është plan jonë. Ate e zvillim në slasë, mos të putin me. O me ndoj se është plan jonë. Sabian, nëse ti e vëllam, me li të flasë, o vëllam.